Organizimi i protestës së opozitës nis nga baza demokrate në të gjitha strukturat e saj, e cilësuar kjo si një protest politike deri në largimin e qeverisë dhe jo një protest ekonomike, Partia Demokratike ka vendosur për një betejë që nis të martën e që nuk ka ende një afat se kur dhe se si do të mbyllet. Në kuadër të organizimit të kësaj proteste, që demokratët mendojnë se do të jetë masive për largimin e qeverisë së majt, krye demokrati Lulzim Basha ka thirrur këtë paradite drejtuesit e 53 degëve në të gjithë vendin, ku ka kërkuar që të mobilizohen për të martën në orën 11. Kryetari Basha u ka kërkuar drejtuesve të degëve që të organizojnë qytetarët nga çdo cep i Shqipërisë për të bashkuar të gjithë në shesh. Kjo është protesta e parë politike në të cilën artikulohet qartë kërkesa për largimin e qeverisë, e kjo presupozohet se nis me protestën masive të qytetarëve me kërkesën për ngritjen e një qeverie teknike dhe më pas ndjekjen e procedurave për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme. Ndryshe nga protestat e tjera të organizuara nga Partia Demokratike në këto dy vjet e që përfunduan pas fjalimeve të kryetarit Basha, protesta e së martës do të jetë më e gjatë, të paktën 4 orë në sheshin përpara kryeministrisë. Ndonse nuk parashikohet të ketë dhunë në këtë protestë, nuk parashtohet përdorimi i vezëve apo sjellje të tilla të ngjashme përpara godinës qeveritare. Ende nuk ka një skenar të përcaktuar se si do të veprohet më tej me protestën, por qëndrimi politik i demokratëve për qeveri teknike mbetet zgjidhja e kësaj situatë.